Ça y est, trop chasse de l'œil! Pendant ma coupe, Hawking! Ma coupe, pendant. Ah! Ah! Ça va être une. De nièce, Pavlir! Ça va être une. Dans la nôtre de mes bons business! Y'a non ma lutte dans l'île, là, c'est une. Ah! Est-ce qu'on a vu tout, moi, c'est qu'elle dit à Paul? Sans de l'effet-il? Ah! Më bo korrekt, në biznesit më bo korrekt, në bankë së dojt. Mire kje, se qa ka hje, ka? Tulli par bodolle, shke kje të hunt atë, ja shtike kamerën në sy, kështë janë e përbej selfie me to, ja beke, ja këna ma shokën, ja përmen në enën, ja djolim i ka po 5 vjetë, unë e për të këptej ty, a mo, a janë ngulli bre që si heri me edhes, se ka pare, në këtë s'ka, e re kësha marrë një herë, për me qatë pare. Në shtë kësha qenë edhe pikën e dytë. Bajrë erdhë në të një muë e ti. Se jo për di shka këngë. Po, unë e mësuves me marë. E tut në pëm bjenë a ishtë muë e keshë e bunë me dhëmë e kënë. Taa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 a
Vajnistrit! Po qysh, vajnistrit? Në me një kojsh, ala në qatë muzik munës me flejta? Në qatë kalablak, ha? Ka që hajë vandët me kohë vajnistrit me flejtë në qatë kalablak? Për nga, se jem të i përcilë kamerat! Qëre, qëre tavolina nëmër 7! Qaj djoli me ma i zborë, pi të zvirit sytë shumë? Këshër më se le me ikë pa pangue, se sytë e majmunit i paska! Qa është për cilë, shëja qenën? A, tavolina nëmër 5, më zgabë, me amor përët! Se, kusherina të bukurisjen! Tuj, pej doje se kini! Hane, piti dhe të shatën, rini, e të shkatën mi bëni, thuj. Hish, hish, kur që dhuj më smakuni, sen? O, qët? Shere, shere, tavolina nëmër 2. Ej, mëse këshirë më shteriket. Ti nuk të zami këshirë më shteriket. Une ku mi vestu atë. Mune të me shkut me mor të podën, shisha barceti. Këta investim është jemi. A që shfar huti kësh, ere? Po i kesh! Kubre pi morisht! Far kesh hute! Qërja qëtë të gëllpesi, qërja! Gëllpesi e kanë zonë, gara!